rat, është mas mirë ti mos më marr ai që nuk nuk e din këtë, nuk e ka këtë kushte, çka si mundet me bë problem veç vetit. Se ti për shembull e keni armik, i cili nuk e sheh. E ti lufton me ta, apo në fakt ti nuk e sheh, edhe ai momentin e prit kur mund të hakmar. Se normal leximi i Kuranit i pengon shumë, e djeg. E për atë është mi alon, dhe thonë, a i cili është specializuar për këtë punë, shumë ma letë. Më dojë, që është e familjarë, dhe momentarë të do me lexu ose diska? Dhe nëse është rast... A o rezikë, po zonë, në morë? Po, është, ta është, rezikë është se përshka kërë, edhe ati i pengon. Ati i pengon. Nëse i pengon ati, edhe a i ka, dhe më thonë, normal, sikur, edhe a i ka familje. Edhe familje ati mundohen më këto hakmarë. A da do të mënohë me mishë me shpirt me të akmarën, përshka këse i ka pengu. E, në ashtë e këni ndëgju, plot njerëzit që jenë marrë me rukje, dhe një farkohë është ka bërë rukje edhe është të rjekë. Pse? Përshka këtë problemeve. Se ato problemet, zonë, personalisht, në më tonë e ku marrë një kërcnim, prej i ledzova një krishterit, Macedonit i ledzova, kura. Edhe u para qeta i tha, se ishte gjini muslimanisht. Tha mosu mungos, tha, edhe unë edhe ti imi njësaj. Tha veç dije, tha se ki familje. Dije se ki familje. Kjo është kërcënim, drejt për drejti. Edhe, do është me kuptu se... Që si reagove ti? Jo, e reagove se une, që ki njëti person, e prunë në gjami. Dhe i sarajrë dhe une pite shpia e, a i hiki. Shkova në banes, a i nuk vike të mrena, për rëke për jashtë të silke. Një farë kohë, një farë kohë, një farë kohë shkova unë në banes, a njini në banjë dhe më shërë, dhe tha nuk dalë tha deri sa nuk shkonë. Dhen, aj vetëm si të shë, dhimit i paracitën. Ka pas raste për shëmë kanardhen, ka ardhen vetëm jëmë ullë nga ti, aj ka hikë me njerë. Dhe pas të e kumë vetësh, pëse hikë, thamë prejtë i shka më barkë. Dhe shumë i cajë rasteve, shka e dinë se du të mi bërë rukje, aj të para se kur të njësë është të pjatit, une kam tutë edhe dhimje, qregu dhimje, kam të është normalështë, normalështë edhe me ndija to. Shka këse është ndikimi, në më thonë, gjinje e dinë se shka ndodhën këtë rast. Se lezimi Kuranit është, do me thonë, djekë.